Me internacionale në që thëret ngrihu një jo të munduar, juturët sklevaran e mban, e nisën shënimin e ditës e punës, por edhe kjo 1 maj, sindikatat e punëtorëve i gjeti të përçara. Edhe pse punëtorët ka 100 halle mbi kokë me të drejtat të shkelura, pagat të papaguara e vendet të humbura pune, por asot sindikalistët nuk e pan të udhës që në një vend të ngren zërin së bashku. Lidhja sindikatave u mblodh para selisë së saj. Konfederata e organizatave sindikale tek e vetja e Konfederata e sindikatave të lira protestoi para qeverisë. Po ne ne vikat. Ne mallo mesto tamo to çki mallo ne mallo mesto. Kryetari i LSM-s thotë se të ftuar kanë qenë të gjithë punëtorët dhe se mbledhja bëhet duke respektuar masat mbrojtëse. Ne možem ja sto da vi kažem, sve koja federacija odgo ima svoje organi i tela, isti to odlučuvat na koji način će go proslavat 1. maj ili kakvi odluki ke donesat na ti organi i tela. E ndonë se të pa unifikuar, ankesat dhe kërkesat për punëtorët i kanë thuaj si të njëjta. Si vitin e kaluar, edhe këtë vit pandemia mbetet sfida më serioze për punëtorin. Makedonia, së indeks 4, odnosno sistematsko prekršuvanje na pravata, согласно индексирањето кое го врши Меѓународната конфедерација на синдикати, е окарактеризирана како земја која што нема работнички права. Сојузот на синдикати на Македонија очекува владата покрај активностите за управување со кризата и стабилизација на стопанството да почне да ги исполнува обетувањата содржани во незината програма која беше основа за добивање на владиниот мандат. Оваа состојба на COVID криза покажа дека буквално никој не мисли за работниците. Работниците се оставени сами на себе. Ринија е ЛСМС тексој се të rinjt janë kategoria me rrezikuar sepse punojnë në të zezë, me kontrata me kohë të pacaktuar, marrin pagat e ulta dhe punojnë në pozita të pasigurta. Затоа, ние како млади, бараме од социјалните партнери во новиот закон за работни односи, ограничувањето на договорите на определено време од 5 години да се намали на 1 година. Kërkes për përmirësimin e kushteve të punëtorëve ka dhe sindikata e industrisë dhe projektimeve. Da se realizira našeto baranje za beneficiran staž za našite kolegi, koji denonoćno работат во екстремно тешки услови за работа и со висок степен на ризик. Недела конечно да стане неработен ден. U kërkua sjellja një ligji të ri për marrëdhënie pune sipas standardeve evropiane. Pushim lindje 12 muajsh, rritje rrogës minimale e cila duhet të shkojë të paktën 60% e rrogës mesatare, si dhe pensionim mbi baza të ndryshme, si mosha, stazhi, si dhe pensionimi parakohshëm.